Kthehemi tash te tema kryesore që po mbretëron gjithandej, jo vetëm në rajonin e Ballkanit Perëndimor, në Kosovë, në Shqipëri, po ashtu edhe në Bashkimin Evropian dhe në Amerikë, pasi që janë rritur, pra ka rritje enorme të çmimeve të karburanteve gjithandej botës, përderisa është qeveria e Shqipërisë në krye me kryeministrin Edi Rama, e cila po paralajmëron kontrolle të orëpasorshme për të kontrolluar, për mos të dalur krejt ashtu jashtë kontrolle rritja e çmimeve të naftës dhe të ndjekim një deklaratë të kreut të qeverisë shqiptare. Është një temë që kërkon vëmendje dhe ka vëmendjen tonë të vazhdueshme orë pas ore dhe, siç e kemi thënë, kemi ndërmarrë hapa konkret. Është ngritur një task force në Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave me qëllim që të rritet kontrolli dhe të evidentohet çdo lloj abuzimi i mundshëm në treg. Nuk janë vënë re abuzime, monitorimi vazhdon dhe, duke qenë se çmimi ka pasur një tjetër kërcim, është marrë vendimi që të hymë në regjimin e bordit të transparencës, i cili do të sigurohet se nuk do të ketë përfitues apo profiter, si që i thonë në anën tjetër të bjeshkëve, që do duan të shfrytëzojnë krizën për të futur më shumë para në xhep. Në të njëjtën kohë, është marrë dhe një vendim tjetër për të ndërhyrë me një masë të përkohshme, gjë që po e bëjnë dhe vendet tjera, në akcizën e naftës, duke i bërë asaj një ulje me rreth 20%, në mënyrë që të lehtësohet, si thuash, disi barra mbi përdoruesit e automjeteve. Por Natyrisht se për këtë temë, ku sikurse paralajmëruam edhe më parë, ka fokus të veçantë jo vetëm në.